Planet. Internet service provider Planet në Tiranë. Përmes sistemit kablovik ofron qasje të shpejtë dhe të sigurt në internet. Mjafton vetëm një orë dhe ju do të keni qasje në internet në sistemin wireless me rrezik veprimi deri 30 km. Për më shumë informata në telefonat 044-284-727 dhe 044-388-441. Me Planet, bota do tjetë shumë afër jush. Internet Service Provider Planet në Tiranë. Me Planet, bota do të jetë shumë afër jush.